Kjo fush betej bashkon të gjithë për një emër të famshmin dhe ikonën e futbolit Musa Musau. Duke anashkaluar ndëryrjet e ashpra e duke sjell spektakël dhe emocione, të mërkurën do të vijë dhe finalja e madhe turnirit Musa Musau. Për këtë trofe do të përballen KFR Inca dhe Ismet Jashari Orizare. Ejani dhe shjoni finalen e shumë pritur, të mërkurën nga ora 18:40 minuta në stadiumin e qytetit. Ndërsa për vend të tretë nga ora 18, do të përballen Raovica dhe Standard Nexha. E mërkurë, finalja e madhe e turnirit Musa Musau.